Pavarësisht rreshjeve të shiut me intensitet të lartë të maratona e vrapit e certifikuar nga Federata Ndërkombëtare Atletikës në kuadër të Vlora Qyteti Europian i Sportit i zhvilluar të dielën, u përmbyll me sukses. Morën pjesë garues nga Shqipëria, Ballkani dhe Europa, me styre nga Italia, Turqia, Ukraina, Kenja, Egjipti, Kili, Polonia, Kosova, Maqedonia dhe Holanda, ndërsa u garua për 5 kilometra, 10 kilometra dhe 21 kilometra për meshkuj dhe femra. Nën kryetari i Bashkisë së Vlorës Klevis Kaso, gjatë një interviste të dhënë këtë të hënë për televizionin 6+1 Vlora, tha se kjo ishte një eksperiencë adrenalin, e cila u përshëndet edhe nga sportistët garues që e vlerësuan pistën e Vlorës si mjaft të rëndësishme dhe tepër të denjë për nga kushtet për të thyer rekorde. Ishte realisht një eksperiencë me adrenalin shumë të lartë. Ne pristim që kushtet atmosferike për ditën që ne kishim lënë maratonën e vrapit në qytet të ishin jo të dura dhe jo të mira, por nuk mendonim kur që në një qytet si Vlora që shi bie shumë rrallë, të ishte ai nivel shiu dhe ajo ngarkesa aq e madhe që sa nga shi kaloi dhe në breshër. Megjithatë, të gjithë ata që vrapuan e përshëndetën këtë gjë, ishte një eksperiencë e rralla dhe kenianët dhe të huaj të gjithë që vrapuan në ato kushte atmosferike e shprehen si një eksperiencë ndryshe që do ta mbajmë mend gjatë, se në maratona me diell vrapohet çdo ditë. Në të njëjtën kohë si maratona ishte edhe e Vjenës dhe atje pati shi, por nuk ishte si dije në Vlorë. Por megjithatë unë dua të falenderoj jashtë mase të gjithë ata që kontribuan që maratona të ishte aq popullore në qytetin tonë. Falenderoj shumë policinë e shtetit që u angazhua që rrugët të ishin në nivelin e duhur si një maratonë europiane. Tashmë ne jemi në listën e maratonave ndërkombëtare, jemi të çekuar, të certifikuar nga Federata Ndërkombëtare e Atletikës. Gjë që ka sjell që Vlora të jetë një destinacion jo vetëm turistik nga bukurit, po edhe turistik nga turizmi sportiv. Shpresojmë që në vazhdim këtë maraton të akthejmë tradit dhe jo të talëm e kaq, të kalojmë në një destinacion, një nga destinacionet më të bukura për të vrapuar për gjithë vrapusit e rajonit, Europës dhe me gjërë, sepse si që thonë ekspertët e atletikës, pista e Vlorës dhe brenda qytetit të Vlorës për të vrapuar është nga pistat që mund të thyet rekorde për të gjithë sportistët profesionistë. Nën kryetari i Bashkisë së Vlorës Klevis Kaso foli edhe për fituesit. Ishin të shumë, unë vetëm Luiza Gegën mbaj mend e njoh, që ishte pra fituesja e 10 kilometrëshit, te 21 kilometra e mbytën kenianët ata që e kanë dhe traditë të vrapuarin në rrugë dhe në vrapimet e largëta ose të thella si i thonë në gjuhën atletike. Pati dhe fitues një djalë 10 kilometra nga Shqipëria që është dhe një talent europian për 10 kilometrat, që shumë shpejt ta shikojmë dhe ndoshta dhe kampion olimpik është në nivelet e Luiza Gegës. Realisht ishte një eksperiencë ndryshe, sa që e shijuam basi ndodhi atë që pam me sytë tonë si pasojë e kushteve atmosferike. Në moment kemi qenë në tension dhe në adrenalin të lartë se prisnim që nga momenti në moment të ndodhte diçka të anulloj një gjë, por dash Zotit dhe digjit atyre që operuan dhe në ndimuan, shkoj shumë mirë. Unë kam realisht falenderim shumë të madh për gjithë stafin tim të ngushtë që punoi për të arritur një maraton që bota e bën me mira vullnetar. Ne bëm një alfë maraton model sikur të ishim me mira vullnetar dhe ne falenderoj gjithë vullnetarët e qytetit që morën pjesë se nuk ishin të pakt. Falenderoj drejtorinë arsimore, të gjithë vullnetarët nga drejtoria arsimore, nxënësit e shkollave që edhe pse kushtet e kohës ishin shumë të këqija vrapuan dhe e shijuan atë vrap. Shpresojmë që në vazhdim të gjitha aktivitetet e tjera sportive që ka Vlora në kuadrin e qytetit evropian të sportit, koha të jetë në favorin ton. Qyteti ta shijojë më shumë përfshirjen në këto aktivitete, se në fund të ditës janë të gjitha vetëm për ata. Por a mund të shtyej maratona ndërkombëtare e vrapit organizuar në Vlorë në kushtet e motit të përkeqësuar dhe rrebeshit që përfshiu qytetin të dielën? Ja si përgjigjet nën kryetari i bashkisë. Absolutisht jo, është njësoj sikur të shtyhet finalja e Champions League-s, finalet më të mëdha të kampionatit botëror, nëse ka katastrofa natyrore, ka ndodhi si COVID-19 që paralizon çdo gjë në botë, atëherë mund të shtyhen dhe eventet sportive të certifikuara nga federatat ndërkombëtare. Për këtë arsye ne nuk lëvizëm dhe orën. Ne mund ta kishim fleksibilitetin
qytet me dashamirësinë që ta shtynin pa korrën, por kjo ndodhi shumë shpejt dhe pa pritur. Bllokimi i rrugëve bërja gati, ai shiu nuk pritej që të ishte aq i dëmtur, por mendoi që do ishte pik-pik. Dhe kjo bëri që ne mos të parashikonim një shtyrje 2 orë ose 3 orë që prapë nuk lejohet, por ndoshta mund t'ia dilnim që ta shtynim deri në orën 11 dhe ta fillonim atëherë. Megjithatë, siç e thash, është një nga eksperiencat më të bukura të të gjithë të vrapuzve që ishin pjesë e kësaj gare. Nuk ishin përjetuar në njëherë gare të tillë, sepse garat e maratonave në përbot bëhen nga prilli deri në tetor nëntor, që kushtet atmosferike në botë, në qytetet që zgjedhin, janë gjithmonë optimale. Për këtë maraton u regjistruan 2100 persona, por për shkak të kushteve të vështira të motit, morën pjesë 1200 prej tyre. Kjo maraton do të jetë traditë për Vlorën.